I dashur ditar, diçka e mendiçme më ndodhi sot. Unë absolutisht nuk mund të ta them. Isha në park afër shtëpisë time me Alian dhe u përplasa me Adrianin, me diellin që reflektonte në flokët e tij, ai dukeja që i bukur, sa për pak më ra të fikët. Nuk mund të them asnjë përshëndetje të thjesht. Është një gjë e mirë që Alia ishte këtu për të më mbështetur. Alia dhe unë, ne jemi shoqe të ngushta. Është kaq e mrekullueshme të kesh një shoqe të mirë si ajo. Ajo është gjithmonë aty për mua. Ne jemi shumë të ngushta. E di? Mund të flasim për gjithçka. Ne qeshim gjatë gjithë kohës bashkë dhe bëjmë shumë gjëra së bashku. Për shembull, ne adhurojmë të shkojmë në kinema dhe të flasim për filmat përpas. Është gjithmonë kaq interesante sepse Alia shpesh vëren gjëra që unë nuk e kam parë fare në filma dhe në jetën reale. Ajo është personi më vëzhgues që unë njoh. Dhe ajo ka interes për gjithçka. Ajo është gjithashtu shumë kurioze. Ndoshta shumë kurioze. Por kjo është arsyeja pse ajo do të jetë një gazetare e shkëlqyer. Kjo është ajo që ajo dëshiron të jetë në të ardhmen. Ajo gjithashtu krijoi një blog 100% kushtuar Nuse Pashkës, Nuse Blogu. Ajo është një fanse e madhe. Ajo madje ka një alarm të veçantë në telefonin e saj. Kështu që ajo mund të jetë në skenë sa herë që ndodh diçka dhe të filmojë gjithçka për blogun e saj. Po vite juve live shikues të Nuse Blogut. Dhe kur nuk raporton, e kalon kohën duke hetuar dhe kërkuar informacion të mundshëm për Nuse Pashkën. Ëndra e saj është të ketë një intervistë me të dhe ndoshta do ta bëjë një ditë, kush e di. Pak ndim nga fati dhe bum, mrekullia do të ndodhë. Miru pafshim, lytari dashur.